pas kanë humbë, unë po thëmë ju vjallë gjaku. Për mu personalisht ka qenë vdekja e dytë për Astritin. Ju vjallë gjaku dikujna, unë nuk e di që shkuptohet ndryshe për pas e vdekje. Që shka ndohë, epse u lajmëru tash, nuk e di, ato e din, ato atje që janë. Mirë po, unë e kam edhe një pyetje tjetër, a thu, ashtë kontrolua i gjak pi kur u marë, mu që unë Zvicër. A ka qenë në laborator, a s'ka qenë. A e pas ka këtu që a i farë prokurori jonë, se spedime dhe ashtë hala prokurori joni, a se ka këtu, a kur ka hup ki gjak? Jenë marë në pyetje, në të farë laboratori u tha se qelset i paskën tre veta. Më shumë s'kanë. Ato tre veta kanë emën e mbiemën. Prokurori i paska marrë në pytje, që shpothojnë, se na me prokurorin s'kemi kur farë kontakti, nuk e di ma shka ndohë. Asë nuk ju kanë kontaktuar. Asë nga ka kontaktu, për pos një herë që 4 vjetë që e ka Londën e Astritit, një herë edhe me kërkes tonën. Kemi shku e kemi taku edhe atëherë, në thuj se nga ka përzonë. Së nga ka thonë asë një fjallë si duhet, edhe më kur hiqë. E tash për te laboratori, ky farë drejtori, në imu ka dha dorëheqje vetë. Po. Këto gratë jera, burra, shka janë se ty bëni djesë. Vëtëm se te letra e dorëheqjes, ai nuk ka dhënë dorëheqje përshka këtë përgjithsisë menageriale, por dorëheqje morale. Po, po, morale, shumë e qartë. Po, që ashtu është, e vërtet është. E ka dhënë morale dërisa së shkarku, dërisa së janë largu. Po. Nuk janë largu. Ato veç që janë suspendu, edhe mas një muja sa, u këthynë punë të trijet. Ta shë edhe këto tri punëtorët, po të kishin qenë pak njëri vetë, pilom shkarkimët që si kanë bo. Pilom shkarkimët, si pas kanë bo, ato vetë si punëtore, unë me pas qenë vend të atyne, të më hupe gjaku i dikujna, ose t'ja vras djalin për zdyt dikujna, kisha dhe në tërheqe vetë. Edhe hishë mësme pas largu. Po këto zojët në këthy, edhe i kanë du qelset prapë në kokë, edhe shkojnë punojnë të ato frigorifera. Nuk e di unë se që shmujnë, edhe më qojnë plus, më qojnë selame, unë e valla jam shumë e pastër. Juve, ju kanë qënë selame? Po, personalisht mu, njëna prej ty në nuk e di cila është, se si një, fas një. Sa me shmujnë? Në për mes vajzës. Vajza ime me vajzën e sa i ka studiu, edhe i ka thonë, tregojnë në stonë, dhe se unë jam shumë e pastër, ka punu aty, tri janë, dy muje gjysë, gati tre u bënën, asë për mund prokurori mi gjithë, se shka kanë cila paska qena, unë shumë gruet jeshtë, jam që s'marë vesh në shta, jam në atë lami, i kisha gjithë dritash, e kisha zbulu cila, e paska vjedha të gjak, edhe pse u vjedha i gjak. Po këthejna prapë, se gjitha mosra tjera e kanë qenë dëmtume, do thot e vetëmja që kjo i ka me ta stritit, pa u dëmtu para se me shku në Zvicër. Që kjo veç e ka dhonë analizën e sakt për atje në raportin shtesë, edhe kite humbën, edhe kite shkatrunë. Shka duhet është me ju bo, shka duhet me ju thonë. Ku është prokurori? Me prokurori ne imi të kontaktu veç në përmes televizioneve. Veç në përmes televizioneve. Aj ka dalë me komunikatë herën e parë, kur e murëm raportin shtesë, ekspertizën shtesë, që është dojnë e ti thojnë, dulë vetë me komunikatë, edhe për që atëherë, veç në përmes televizionëme, nëse dojnë me dalë me të regu. Për të vjedhja e mostrave, që kjo është... A keni kërku, zonja Gjemire, sharime nga prokurori, edhe para prakesht, jo vetëm të krasti i zhdukjes, do më momenti i zhdukjes. Për këtë rast, pja Lotë Tomës me folë si i ka gjitha dokumentët që i ka kërku me prokurorin, kontakton ma shumë avokati. Mirë, fillimisht, po më intereson rëfimi juaj e momenti.